Jasir Asani ishte heroi i Shqipërisë në kualifikueset për Europianin 2024. Me 3 gola dhe 3 asistime, kontribuoi në 4 fitoret që u grumbulluan te faza e grupeve. Trajneri Silvinjo u bë asokohe mjaft i dashur për tifozët kuqezi. Eksperienca e Asanit me kombëtaren mori një kthesë të papritur në vitin e kaluar. Trajneri e aktivizoi titullar ndaj Anglisë në ndeshjen hapëse për kualifikueset e botërorit. Pas atij momenti, janë luajtur 8 ndeshje zyrtare ku sulmuesi nuk ka fituar asnjë minutë. Madje dje Asani përfundoi në tribunë për herë të parë nga Silvinjo. Kujtojmë se me brazilianin në krye deri me Anglinë, Asani është aktivizuar në çdo ndeshje. Sfidat e fundit ku është aktivizuar janë miqësoret me Gibraltarin dhe Jordanin. Asani madje shënoi ndaj Gibraltarit. Ndryshimi i qasjes së Silvinjos me futbollistin e kombëtares është i qartë. Asani nuk bën pjesë në planet e trajnerit, që i dha mundësinë e debutimit. Nëpërmjet një postimi në faqen zyrtare, zyra e shtypit në Federatën Shqiptare të Futbollit ka bërë me dije se dy nga lojtarët e skuadrës nuk do të udhëtojnë drejt Valencës për testin miqësor ndaj Ukrainës. Bëhet fjalë për Arlind Ajetin dhe Ylber Ramadanin. Mbrojtësi Ajeti u zëvendësua gjatë pjesës së parë të ndeshjes Poloni-Shqipëri dhe sipas vlerësimeve të para ka pësuar një luksacion të shpatullës së majtë. Për këtë arsye, ai nuk do të jetë i disponueshëm për ndeshjen e ardhshme dhe do të kthehet në klub për vlerësimet përkatëse. Ndërkohë për sa i përket Ramadanit, Federata bën me dije se mesfushori do të kthehet në shtëpi, pasi gruaja e tij është shtatzënë dhe është gati për të lindur. Vlen të theksohet fakti se për sa i përket Ramadanit, janë hapur zëra se ka pasur pakënaqësi mes tij dhe trajnerit pas ndeshjes me Polonisë, ku mesfushori nuk u preferua asnjë minutë. Polonia nuk ishte në ditën e saj dje, ndërsa Shqipëria ishte pranë kualifikimit historik. Avantazhi 0-1 në pjesën e parë pas golit të Arbër Hoxhës shtoi shpresat se kuqezinjtë do të shkonin në finale të play-off për botërorin. Në fund, polakët fituan 2-1 përmbysje. Mediat në Poloni nuk janë kursyer, edhe pse triumfuan. Mati Cash ishte një ndër lojtarët më të kritikuar, ndërsa luajti si mesfushor i djathtë në rreshtimin 3-5-2. Për futbollistin e Aston Villës është shtuar në përshkrim se dukej si lojtari i 12 i Shqipërisë në pjesën e parë. Disa herë në pjesën e parë dukej si lojtari i 12 i Shqipërisë, veçanërisht në zonën tonë të penalltisë. Kundërshtarë të nivelit më të lartë do të kishin kthyer të paktën një rast nga dhuratat e tij në gol. Fatmirësisht, ai shmangu një gabim të njëjtë në pjesën e dytë. Gjithsesi, mund të presim më shumë nga ai në sulm, ishte vlerësimi i Sportive Faktit. Jan Bednarek po kthehej gjatë natës së të enjtës në një hero, jo për Poloninë, por për Shqipërinë. Gabimi i tij në kontrollin e një topi të gjatë nga Ismajli solli golin e avantazhit të shënuar nga Hoxha dhe i dha një shtysë kuqezinjve që të ëndërronin për Botërorin 2026. Për fat të keq, Polonia përmbysi shifrat në pjesën e dytë, por Bednarek ishte shumë i lehtësuar që gabimi i tij nuk rezultoi fatal. Ishte një gabim i thjeshtë nga ana ime dhe një mësim dhe eksperiencë e madhe për të ardhmen, për të mos ndryshuar mendjen në minutën e fundit. Në atë situatë, kisha gjithçka nën kontroll dhe e vetmja gjë që dështoi ishte vendimi në fund fare. Në fillim, doja t'ia kaloja topin e parë Kiviorit, por pastaj pashë se kisha shumë hapësirë përreth meje dhe vendosa ta merrja topin. Si rezultat, bëra një gabim të thjeshtë, por për fat të mirë, treguam se jemi një ekip. Dhe kur një lojtar bën një gabim, ka të tjerë që do ta zgjidhin, dhe për këtë meritojmë të marrim meritat. Leva shënoi një gol të shkëlqyer nga goditja standarde dhe Zielinski kishte bërë edhe më parë një gjuajtje të shkëlqyer që mund të kishte përfunduar në gol. Një peshë e madhe më është hequr nga zemra, sepse shumë mendime më kalonin nëpër kokë. E dija sa e rëndësishme ishte kjo ndeshje për ne, për tifozët tanë dhe për kombin. Ishte e vështirë, por kam pasur shumë momente të vështira në jetën time dhe kjo më dha eksperiencën për t'u përqendruar në hapin tjetër. Ne e fituam ndeshjen dhe tani të gjitha mendimet e mia janë të përqendruara te Suedia, tha Bednarek. Por çfarë ndryshoi mes pjesës së parë dhe të dytë që ndryshoi edhe qasjen e Polonisë, e cila dukej në gjysmë në pjesën e parë? Shkëmbyem fjalë të rënda dhe të sinqerta në dhomën e zhveshjes. Këto nuk ishin vërejtje emocionale, por të tilla që na ndihmuan të rregullonim taktikat tona. Ndeshja filloi shumë mirë, por më pas loja jonë u dobësua pak. Pati gabime, përfshirë edhe atë që bëra unë. Është e natyrshme që në një situatë të tillë të ketë një ndjenjë pasigurie, jo vetëm brenda ekipit, por në të gjithë stadiumin. Por kështu e njeh një ekip që mund të dalë nga telashet. Ndikimi emocional ishte i jashtëzakonshëm. Për fat të mirë, tani mund të përqendrohemi te Suedia dhe që në fund të takohemi të gjithë në Kupën e Botës në qershor. Thamë në pushim se mund të ndryshonim formacionin tonë pasi të kalonte pak kohë. Mendoj se patëm disa probleme me këtë formacion sepse patjetër duhet ta lëvizim topin më mirë dhe të përqendrohemi te topi. Në këtë formacion, jemi 4 veta në mbrojtje në vend të 5, kështu që ka më shumë rapim, por edhe më shumë lojtarë në sulm. Kundërshtarët tanë duhej të mendonin për mbrojtjen dhe kjo është një nga arsyet pse fituam, shpjegoi Bednarek.